Vettingut në sistemin e drejtësisë është një nga reformat më të mëdha që për cilën po punon Ministria e Drejtësisë. Në fakt lidhet edhe drejt për drejt me atë çfarë ne i kemi premtuar apo jemi zotuar para qytetarëve të Republikës së Kosovës në fushatat zgjedhore, jo vetëm të fundit, por edhe në vazhdimësi. Dhe në këtë drejtim, në momentin e parë që është hartuar programi qeverisës, ne kemi adresuar çështjen e reformës në drejtësi përmes vettingut, sepse besojmë që për shkak të problemeve të shumta që ka sistemi i drejtësisë, i vetmi qels në fakt që e kemi në duar për ta bërë Kosovën shtet së drejtës është procesi i vettingut. Pra për mes një mekanizmi të jashtëm që do të vlerësoj integritetin e gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Kosovës. Dhe duke qenë që kjo reformë është e ndjeshme, është e madhe dhe ka ndikime të drejtë për drejta në sistemin e drejtësisë, ne kemi konsideruar që është e rëndësishme që se cilin dokument që hartojmë në kuadrë të Ministrisë e Drejtësisë, ta bëjmë në linjë me të drejtat e njeriut, dhe standardet më të mira evropiane, apo praktikat që janë më të mirat që sidomos ato që referohen nga shtetet të cilat kanë kaluar procesin e vettingut, dhe prandaj edhe qysh në fazat fillestare, në vitin e kaluar, jemi drejtuar Komisionit Venecias për mendim, dhe tash së fundi, në qeshor, me 18 qeshor, ne kemi pranuar një draft final, në fakt opinionin final të Venecias në raport me vettingun, ka qenë një përpjekje goxha e madhe për të mbri një opinion të tillë. Nuk është 100% çfarë qeveria ka synuar, sepse ne kemi konsideruar që duhet të kemi vetting për gjithë gjyqtarët dhe prokurorët në Republikën e Kosovës përmes mekanizmit të jashtëm. Ndërsa, Komisioni Venecias nga ka dhënë dritën e gjelbër për vettingun, duke filluar nga nivellet e larta të sistemit të drejtësisë dhe pastaj fuqizimin e mekanizmave aktual brenda sistemit të drejtësisë. Gjithsesi, jo mekanizmat aktual, mirë po parashet që të fuqizohen mekanizma ose këta të tillët, ose të tjerë, varësisht prej asaj se si ne konsiderojmë. Dhe ju do ta respektoni, do të shkoni sipas rekomandimit të Komisionit të Venecias, apo do të shikoni që edhe njëherë të shtyni për para atë që keni synuar? Ne mendojmë që përgjigja e Venecias për vettingun në nivellet më të larta të sistemit të drejtësisë, ku përfshihet Këshilli Gjyqësor, Këshilli Prokurial, Kryeprokurorët e Prokurorive dhe Kryetarët e Gjykatave, është një reformë e madhe që do të bëhet pas miratimit të paketës ligjore në Kuvendin e Kosovës dhe besojmë që megjithatë është një hap i mbar se si mund ta kemi sistemin e drejtësisë llogaridhënës transparent dhe efikas, sepse këshillat, edhe Këshilli Gjyqësor dhe Këshilli Prokurial, po t'i kemi ata të duhurit, unë besoj që si me thënë, më shumë se gjysma e problemeve do të zgjedheshin në sistemin e drejtësisë. Mungesa e funksionimit të dur të këshillave përkatës, sepse nuk është që ka pasur probleme bazën ligjore, është ligji për përgjegjësinë disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve, kanë çështjen e adresimit të performancës, po të kishin funksionuar këto, apo të, po të ishin zbatuar këto ligje, ne nuk do të kishim nevojë që t'ja nisim një reformë të thellë në sistemin e drejtësisë 20 e sa vite pas shpalljes së pavarësisë. M'falni, pas shpalljes, pas përfundimit të luftës. Çlirimit. Edhe pse edhe subjektet e tjera politike kanë folur gjithnjë për vetting, natyrisht ju e keni pasur si lëvizje vetvendosje që e keni shtyrë për